Vlezër besimtare dhe motra besimtare, duke qenë se si jemi dhe në mbyllit të muaj të Ramazanit, muslimanët obligohen që mos të mbyllin muaj në tyre të Ramazanit të agjërimit, pa dhenë dhe atë që quetë sadakatul fitrë, sadakaja e fitrit, ose si që përdoret në gjurën populore zëqati i fitrit, ose vitrat, ose fitrat, E kjo shërben o vlezër dhe motra për ato mangësit tona, për ato gabimet tona, për problematikat tona, kanë thënë njësoj se dy seshdet që korigjojnë gabimin e namazit, shërben së e fitrit. Vitrat apo fitrat shërben si korigjim për gjitha mangësit dhe gabimet dhe problematikat që mund të ketë kaluar besimtari në Ramazanin e tij. E sadakaja e fitrit, ose fitrat, ose vitrat, janë ushqim që jepen për të varfrin, dhe kjo është gjëja më e mirë që mund bëhet. E nëse me ndohet se ushqimi një të varfri x nuk i bënd dobi, sa i nuk është s'ka të haj thaj dhe të qartë pi, pa i ka problemet tjera, atëherë në këtë rast, djetarë dhe ulemat e islamit, kanë lejuar që tjepet, vlera ushqimore e konvertuar në vleft monetare, e cila për këtë vit është shënuar 300 lek të reja, ose si që përdorim në gjuhën e zakonshme 3.000 lek të vjetra, për gjdo antarë të familjes, i vogël i madhë, mashkull, femër, ka agjëruar apo nuk ka agjëruar, sadakaja e fitrit jepet për çdo musliman dhe për çdo muslimane. Përderisa e konsideron veten e tij musliman, pavarësisht si se si është në punë dhe me veprat, ai duhet të japi sadakan e fitrit apo duhet të japi vitrat apo fitrat siç edhe përdoret. Kjo zakonisht ndodh në fund të Ramazanit, por që obligohet që të jepet si moment i fundit dhe maksimal namazi i bajramit, ku shë jep deri para bajramit, i quët sadaka fitri, i njithët për vitra, e ku shë jep mas bajramit, nuk është gjë tjetër vetëm të një sadaka e zakonshme. Prandaj, ndaj, të jemi të kujdeshëm. Me shpesë në Zotit, Gjamia si qdo vit ka komisionin i cili meret me grumbullimin e sadakas fitrit e me pas shpërndarjen të kënjërzit që e meritojnë në bazë të listave që ne kemi për njerëzit nevojë që meritojnë sadaka në fitrit. Një përkujtim tjetër është dhënia e zakatit. Zakonisht njerëzit për të mbajtur mend ditët e japin zakatin e tyre në Ramazan. Dhe kjo është gjë e mirë, sepse zakati obligohet kur mbushet viti dhe viti nuk nënkupton në solarin, po lunarin, Pra jo 365 dit, po 355 dit. Dhe kur njëri ju e fikson në një datë Ramazani, është në regull. Dhe kjo është interesante dhe nuk do të rishtu i heq gjdo vit zekatit 10 dit, po rrinë në një dit Ramazani dhe kur vjen ajo dit e jepë.